Ku jeni shok, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë e Meci, sot do na me lut F1 Formula 1. Qyrim, qa mundë me bo? Jena në pozicion 22, pishtujt po shkon starti. Ajde. Rrye, bra. Oho. Po do këtë vetja, si më ka rëpëqes formullën qështu që. Se kështu po më pengon nuk po shumë mirë, qështu ma mirë. Së po mujmë e këqyrjena për momentin 15 në vend. Këqyrim. O, ma mara ku më shtyti ej. Pa, ka dale. Ka dale më së shtyni. Budalo. Ecë groj. Groj mara që ka po më. Lesbovesh. Fruje! Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, fruje, fruje. 14 në vend, miro puna, miro. Ajde, groj. Groj. Ajde. Aaaa, deshta me i truk më këthej. Spo bon. Deshta me bo hile më këthej. Frujo i qash. Sdija zvet. 160 mile e në norë. Veç këshyrim. Ti qesim. Kilometra, qështu. Ta dim ka jena. 200 që përshirë, po është 260. Ajde, frujët është. Mirë po mbaj, mirë. Ajde. Frye mor fluturo. Fluturo. Good stuff. You just put on your best tire through sector 1. Ai. Am hundem shoh. Bile top 10 me hi. Se shumë ku ka vështirë. Top 10 që jena. Vesh me vazhdu që shtu. Ajde, fryje. Fryje, fryje. Fryje më slej. Po getë se kalum. Nën ti në vend, shok. Nën ti në vend. Ajde, ajde. Fryje, fryje. Ajde. Do të më mbajtë edhe pak qështu. Ajde, po lypim të pesre. O! Kuku që më karë, shpejt që aje. Të pesre në 10 në vend. Kur s'kena shonësa mi në zonë. O, një shkoj. Kuhu. Një u djegë. Ajde. Pedaloj se ja ka nisë më zbut që kjo formullë në është të duft me hi aty në lapë, që shtiret ajo. Në boks aty. Unë lapë. Boks. O kam shkon. Ajde, ajde. Ikë. Ajde. Ajde, mu ka ndirë zdurt.
Elen Zetkoka. Asfalti na Priši. Ajde, Tetin Vrend. Ajde, fruje, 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 fruje. Čajo, Bob. Što ti nven? Čao, Bomara. Aaaa. Što ti nven, šok. Miro rezultati, prej nizete ljudi, što ti nven, dej. Čekioš, suksesi. Jemi. Mama Ermenja, se u kapelči, ele, šijem klipi na arsšom.